Që nga data një maj dhe në vazhdim, as një prej punojnësve që përfiton një pak deri në 30.000 lek në muaj, nuk do të paguaj më tatimin bita ardurat personale. Fjala është për tarifën për i 10% e cila umbajt punojnësve të kse kategorie një e një urë si është quaj të Për të cilën pas datës një maj, në fushis batimi ligjit për katës të sheveri, si cili një eshen e këti deturimin bita ardurat personale. E si kanë deklaruar edhe më par ekspertët e Ministrisë e Financeve nga një masë e tildet të, të të përfitohen rrës 220.000 persona në rangë vendi. Pjesa e konsiderueshme e të cilëve edhe janë që punojnë në bizneset fasonë të veshjeve, por dhe këpucëve, dhe që e kanë bështetur publikisht të nismë për cilës përfitojnë në mënyrë direkte. Praktikisht duke e shurbanë të atimore, pun marsit me një pag modeste në 30.000 lek në muaj, autoritetet financiare synojnë në këtë mënyrë që të nëzisin konsumin të kjo kategori e populatës, duke bërë nga në atitër që ajo të përfitojnë një pag mënyrë e në vit. Gjithashtu këllysh flete dhe mbjata të cilët nuk janë objekti deklarimit vjetor të të ardurave, por duan të plotësojnë deklaratën dhe kanë të ardhurat bruto vjetore nga të gjitha burimet deri në shumër 1 milion lek në vit, duke përfituar kështu të drejten për të qenë subjekte deklaruese. Dhe duke përfituar shpenzimet të zbrithshme tri kategori shpenzimesh, si ajo për shërbime teknike, konsulens dhe të menagjimit, të faturuara nga personat të tret për të cilët nuk është paguar tatimi me burimin, brenda periudës tatimore nga tatim paguesin. Dërka që kjo njësme qeveri së shoshuruar së fund me edhe me të tjera masa letësuese si ajo e ishje së të vëshës për materialet në bujësi, apo e ishje e taksës së ndaj bizneseve që ndërmarin investime brenda aktivitetit të tyre.